Në kryeministrit se Arbri për pak kështu e komentoj, por nuk është shumë. Ky shiu i bereqetin teksa pyetet nga gazetarët. Ju gazetari një vetë. Keni qenë gazetar për një 20 vite nëse nuk gaboj. Si gazetar, si do ndihesh po që se doja bëje pyetjen një kryeministri edhe ai të përgjigjet me spirituozitet ose me aforizma të ndryshëm që nënkupton mos përgjigjet në pyetjen tënde. Absolutisht, Arbri ka qenë aty, unë nuk kam... Jo, po kështu nga deklarata publike me këtë që e dëgjoj. Po lejem beta... Mos u anko me të parën, vazhdo me përgjigje. Kryve ti lejem pak... Se krya, unë asnjëherë se kry. Vazhdo. Po, a menajt? Apo? Kështu, Arbri ishte aty edhe din më së miri citatën, por unë këtë që ka pash është që kryeministri Kurti, përveç që foli për një punë të madhe cila është bërë dhe që ka i lidh dy regione dhe që është fituar komuna e Gjakovës, njëra pej 5 komunave më të mëdha në Kosovë, e dyta unë kryeministri Kurti e tha edhe një fjalë që përveç ura që i përmeni edhe si ndërtim, po edhe si lidhje ura që besoj që edhe do të ketë ndonjë koalicion shumë shpejt dhe do të rregullohet çështja e qeverisë, e tha që edhe do të jetë e bereqeshme me shi që nën kupton përveç kësaj që shiun figurativisht, unë besoj që do të kemi edhe në të ardhmen jo shumë larg rregullimin e çështjes së për koalicion, vetëm pak. Po jo mune, me fol me metaforë. Po lejem një minutë, me fakte është ka fol. Ti po i lyp një minutë po flet shtatën. Vetëm një minutë. Halil, e di që taktikë. Po Alili e kam një qëllim që zakonisht ka qef mos më mlon me folë. Jo, absolutisht, u bile kam qef me mlon me folë. Me posun e çfarë të kundër vutën. Halil, unë po e them një gjë. Kryeministri Kurti asgjë nuk po kërkon vetëm të votohet